Në mënyrë mjaft të veçantë, krishtlindjet janë festuar në fshatin Shkos të komunës së Gjegjerit. Besimtarët e krishterë të kësaj zone nga qendra e fshatit janë nisur në drejtim të kryqit të madh të fshatit, vendosur në një mal të lartë që rrethon zonën. Burrat e fshatit kanë qenë të parët ata të cilët të mbledhur së bashku kanë përkujtuar lindjen e Krishtit, ndërsa të rinjt kanë hedhur me qindra fishek zjarre që kanë krijuar një atmosferë festive si askund tjetër në rrethin e Pukës. Sot në kishën e fshatit Shkoz është celebruar mesha e krishtlindjeve, e cila u drejtua nga thëmullitari Dom Gjovani.